Kush e tregoj, unë që në... Pa ja, po që s'ka të po shme ju, jo. Po dhe fjellë. Jo, e po se kera që për Me qa lozë kush e Me gë klas me qa dush. Po, me qa dush, janë shenjat mira këto. Pse? Pse, je i përgatit bra, pse? Që në më... Po që kom ka cofë kohën krejt, ala se ke marrë vesh. Kur në të folë, se fama jote, po To up. Karin pjellë kush e thujë. Adin. Alin. Qaroni është. Aroni vjen Alin edhe me dy shtresh. Nuk e rru Karin. Ha? Aroni them këty në vjen Alin edhe me dy shtresh. Që janë letra kush o që duhet me jëmë dhe koshi. Vjen, vjen në vjen, po, ha? Alin. Dy shtresh viston kjo o çuna, do të pas frikën. Çaj ku za po. Viston kjo, ka ka të keqe. Se s'bë pas. Se me bë Po pas. njerëz, po- pash zotën, çka ka më vë live-it? Po nëse pa e lësh, 3 7 5 nuk lëviz o shok. O vlla, nuk lëviz live i 1500 veta ashtu, rë, me ditë se me kam dalë me kallash në dorë që para se u rris ta kush. Jo, jo, në rregull, lëviz, lëviz. Hajde, dy lojë me një avion? Dy lojë me një avion. rë. Me mbyll live-in o kusha, me gjujt. Rëp ti kam gjujt për herë më vdek familja. Ti ma gjun atje? Pasha kokën e djalit direkt në sekondë. Çuna. Dy lojë me mbyll live-it e një avion. Mi mu me gjun, edhe me ka gjujt, kështu që mos e vëni dyshim. Mi Coca-Cola, Pse s'pa po po ndodh, po. A hapi ta mbylli live-in o shok, se për zotën sa të bën kur gjë. Rëp të modra të të bë krejt alla. O njerëz, a më shif një anë çdo gjë në rregull? Që tani po, okej. Jam rregull o kusha. Çuna, like, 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 like. Ta shifshi motrën të dy, si unë si Aroni. Jo, Motrën Aroni ti. nuk nuk e ke për atë punë, e martu. Ta shin motrën ky rëp. Këma këma s'gjimon. Unë edhe mund të fali, po ky s'fal. Hajde mirë. O kush, hajde mirë. Jo, keq për zot. Unë edhe të fali, po ky s'të fal është budalla. Era për puna të rrame, të shame, vrame, kështu bani çfarë Rëp po ky me s'të pip. fal, më shaj mu, unë të fali, o kar. Po jo, është për me pip, një është si thu, ti s'm ke. Nuk Jo, fal, është. ky, pa blok. E martu mo kozak, si mundesh mi shku me thon dikujt ta kapi motën? A e martu, ma të lon. Mos më Po jam lënë që çdo rast është lejohet. Aroni. Tap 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 tap. Hajde, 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 aty me me janë një lojë. Qin kam shtur? O Korça Detroit, ma ke premtu i lojë, o Korçar. O me galluk si Korçës, rëp ma ke ma ke premtu i lojë, më ke thënë ta marrë. Duhet me gjujt rëp në në një avion. Lypsa TikTok. A çfarë, s'ka 6 vjet se lypi, ma i tash e more vesh jo. Tamam rëp. E pjerën tash. Rëp, po hyn për shtatin thuj rëp. Na pra, qysh ditën e parë që lypi për shtëpi babit që Aman, do. kur pastaj Aroni ka qenë për herë. E mot, po dhe shpik në gjë tjetër. se- Aroni ka qenë për herë pro lypjes o vlla. Unë kam qenë pro sepse o shok, unë jam kundër shamjeve, çdo lloj gjë tjetër lejohet. Në TikTok. O vlla, shamjet kush o, o kush o jo me Veç të bësh me qefin, po sha kush nuk ka ka shaj mo. ty ja ke shirë, Allah. Ta japi dorën o Aron. Me Jo, rëp më jo, shtëpi. po them të tonë, më kuna shamje do të më ikë prej Po, kulturës po, i ke shqiptare. kap të tonë, vlla, ke dal më burri nga të tonë në TikTok. Në TikTok, më burri për Ala, krejtve jo, tjerë. Ala jo. Ala jo të tonë. Hala jo, janë dhe tre veta. O nuk e di a ka vdek vllai Gjesit, qose ka vdek o va ngushëllim. O vlla, po ka vdek vllai Gjesit, qoftë i xhenetit më vlla, ç'a më i bën ne më, ne nuk jena Ja sa as. vllai Gjesit, sa shqiptar o vlla, se s'po manin mu vllai ku janë. O vlla, Çdo djalë vdesi i që kush vdek. doj, po është shqiptar, po ka vdek e rujt Allahu, o vlla. Që atje në botën tjetër e rujt Zoti, ç'a më i bën ne se ka vdek tani? Ne, ne, ne nuk e ngjallim dot. Nuk ngjallim rob ne, o vlla. As Po jemi Aroni se as qëna, unë. këto shqiptar që vdes, ama shqina janë edhe këta të ri tjerë, se s'ka lidhje me Gjesin e me kërkën. O ka vdek i shoku im që ka katër vrasje në kurriz dhe nuk e di njeri që ka vdek. O Aron. Po pra, po gjëna, pra, çdo djalë i ri që shkon i pa Po pra i ka vra ai, do dalim mrapa i jave që ka vdek ai, po ka vra katër vet, ja u ka shirë. Kush? Është njoni që ka me dal, është asasino. Mrapa Po. i muj ka me dal besoj në lajme që ka vra katër vet. Okej, shtat lule o vlla se I ka vra o kush o kot. Njonin e ka vra veç se ka parku makinën keq. Qa E parkove keq, tre pluma i ka fut në kokë. Veç se ka parku keq te lagja. A, ba, ba. Nuk është gjë mirë kjo, kosa, a? Ja, më mirë ja u bëjnë shtyne që parkojnë keq me i fut një plum në kokë. Ne na tu anku për gjoba, tani se na i vënë gjoba, tash i ti thu me na vra krejt. O, të vret tjetri, parkove po shpis. Bëj shaka, kush është të vret kush është. Ne na tu anku për gjobat, mëdha që na vinë ti me na vra krejt. Bëj shaka, kush o vaj. Kujdes Kozak je nën vëzhgim, do majnë karin. Nën vëzhgim. Ore hall është me të fut Aronin në top list, pa në vëzhgim që qiro. Hall është me të fut në top list, pa për vëzhgim, po ja gjim më rob pill. Kaloi natë, po krejt rastësisht te live e Kozakut, do kisha numrin e Fiku, nuk e më shifte, ishte tu fol për top listën, jo bojnë, ke s'di ku ja bojnë, ke me ka ishte, më ka autorizuar unë më marr me top listën, kush a në O kush o patin shkrujt i dit ka fut Aronin top list. Jo, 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 kush o mur. Se bëj vete me u fut në top list Aronin. Ja bëj ke njoni ti thonë këtë ty, si për respekt do t'ulin vend të tretë, ja po. Po ki pa faleminderit valla. Rëp të kusho, më kanë shkrujt i dit top list Aroni, isha tap. Tap për raket, top list. Isha tu menu me vete, po nuk i thoja o kusho. Tash me vete si kam bërë që o kusho, s'me fut në top list. Po ç'punë ke ti me listën, ti s'ke shoku. Jo, rëp, tash po na fut. I tash ti kam bërë gjë, Aroni i fut krejt në top list kush e shan. Po e shave je në top list. Po se shave s'bo gjë. Po na fave më rrim lesh, po. Lipa, faleminderit. Po del nga top list ashu. Po se shave dhe mund dhe mundesh me dal. Po e shave s'del mor. Rip. Çaroni, ërë, vetëm po shef. O kusho? Kusho? Jo, du me thënë vetëm i gjë. Pash kokë familjes po të zej be. Atë kam respektu unë për frikë apo të kam respektu që në fillim se je burrë pa plot. Nuk e respektu pasi dhe nga që s'kam shumë. Pash kokën e familjes. Atë kam respektu që Jo, jo, atë kam respektu që në fillimet e tuja. Për zotën, po nga që nuk shaja njerëz e kështu. Jo, rop, jo, mu më ke pas ngacmu, po nuk shaja. Se e dija që ishe tip. Je, sot këna analizat, për emër dhe kom emocion, ato, bëhet analizime, ato jo, ekspertizat. E orë. Që ke me but në ekspertizë? Mos u ta, E di të i thash njanit për ty, o kusho, pasha kokën e djallit, i thash në Jam këtu. shumë, kam lutë unë, kështë si pa. E, në këtu, më vdek çuni nëse si kam thënë kështu. I thash për Aronin e kam shok e kam mik, Aroni ka i veti që s'të fal. Mirë mbaja me spat, po për të fal s'të fal. Ai s'të fal, ka i tipi thash që s'të fal. Ngorë me i thënë vaj vet nuk të fal, është budalla. Jo, po zë. Që është një herë më sha, nerva si për që të ndërë. Rob të motra kur s'ka me të qa ty se më pjell belaja. Ne, nuk jetë më kuptu, ne të marrë, por se se hum kuptimin fjala. Or më ka me buk me vetë, or kusho. Ose shaj njëri të më qepet me buk me vetë, se më rrot kari. Po shaj herë, po. Ne na tu fol, tu zon, diçka një muhabet. Edhe më sha një herë, po, Jo, nerva jo. si për. Nuk qaj o kusho. Lej. Po më lë ta marrë muhabetin një. Or je më i fort, fitoni. Po më lë ta marrë se s'ka kuptim muhabeti për gjë. Oh, okej, vazhdoj. E më shanë nerva sipër, s'di se sa e të më kuptu. Jo, ti Tani, nuk qaj. tani folim edhe merr na vesh e dalim në privat e ku diun. Po në qos a ndryshe kur dikush shan bim, si thonë, hajde në gjakzësi e sipër. Po ndryshe me ta mojt një vjet shamë, në vëlla, 6 Jo, jo, muaj, 3. Një kush ai që Nuk, çaj e- nuk bi. e di se sa e të më kuptu më vëlla. Kuptoj, të kuptoj valla. Tani o o vëlla, ndoshta tu nerva sipër ta po, o s'kam sha la, po në ditë tu po shaj Rob po s'ke ato. shani, rob s'ke shani. Jo. Nuk jetëm njek ti me muhabet. E, Kurse Jo, më të një kjo, rob, tu të ngju jam vdek Në kurse, a në ishe o vlla me të vu me të sha, o vlla nuk të lanë me rat, o do, o ku në të mon një muj, një vjetë sha me. Ç'të heke, to djalë. Më fal që po të pyes, pasha kokën e djalit po të pyes pa të keq. Kush të ka sha më fort në TikTok ty? Herë për zotën e madh, kur ti ke kalu 5 herë sipër më mund tani se jon, s'di ç'a më do më. Jo, jo, mirë, kush të ka sha që e ke verrem në TikTok? Që e kam shef ma shumë të to? Ërë. Ah. Hello, je, vritë të rrugin. Qaron, jaro. Vetëm, o kusho, po si do me u zi atë ditë me mu, unë i shkreti të të mëroj dy. Të kam nuk mëroj të kapi, privat. Nuk kapi me ty. Nuk Rob ta di që i thash për ty. Rob te motra në gjë këtu. I thash në gjë këtu. Aronin e kam shok e kam mik. I thash Aronin ka i tip që s'të fal. Nuk ka Po mirë, ama ka mua ditë 5 vjet kishit shku, kishit hi me ta o vlla. O thosh çfarë drejtin e ka jep një kazan, Ja, çfarë më me. plek denar. O, o kusho, pasha kokën e djalit, unë ty të respektoj si personazh, nuk të respektoj as me bëj intrik. Me të futur njëri live që të sha ty, pasha kokën e djalit nuk ekziston. Fare, fare, rop, nuk ekziston. Nuk, A, a do ti jo për ty, po me qenë më legeni TikTokut, unë nuk e bëj atë punë. Me qenë njeriu më legen TikTok, jo më me ty. Po, a kupton, o, o kusha, këtu në TikTok krejt jena të zi me njëri tjetrin. A kupton, o kusha, këtu s'ka. Ja, u zi, për shembull. Jo, vlla, po me më sha është. O kusho, u zi Albani me Aleksin. Për shembull, unë s'duhet me fut Alban në live. Sa janë zonë? U zi, mrëm. Albani me Aleksin. Çfarë do Kush e të ka duhet me fut unë Aleksin live, se është zi me Albanin, se kam shok Albanin. Po jo më vllai, unë Albanin, respekte Po për e, Albanin. sa kanë se ti i ke njohur të dy para, i ke njohur të dy para, nuk ka se i njohur të sot. Po para E, e, Aleksi se vej Albanin, rob. Me ditë se më jep Nuk e miliarda. kuptove, i ke njohur të dy para se mu zonë këta dy.